Nëse është i hollë si shurup, dije se ai nuk është shilajit i vërtetë. Mund të rrim duke e parë gjithë ditën, por ky nuk ka për të rrëshkitur. Kjo ndodh sepse ky është shilajit i vërtetë dhe është i paketuar nga kompania Shilajit Balkan, të cilët mund të them me bindje se janë kompania më e mirë që sjellin shilajitin në Shqipëri. Ja shikojeni. Ndërkohë që shilajiti shkrihet, më lejoni që t'ju jap disa fakte rreth shilajitit. Unë personalisht e përdor se merrem me aktivitet fizik të paktën ja 5 herë në javë dhe më ndihmon shumë me energjinë e rrit fuqinë. Shilajiti ul kortizolin në gjak. Kortizoli mos harroni që është hormoni i stresit dhe kur ai bie në nivele normale, nëse je mashkull testosteroni yt rritet e nëse je femër progesteroni yt rritet. Teksa do ta përdorësh për ditë do ndjehesh më i lumtur, nuk do kesh shumë stres, shumë ankth dhe më besoni kjo funksionon vërtet. Shilajiti ka 85 minerale, ka dhe acid fulvik, gjë që e bën të mundur përthithjen e mineraleve më mirë në trupin tuaj. Siç mund ta shihni, kjo është bërë gati tani, hajde gëzuar. Jo shija më e mirë që mund të provoni, por benefitet i ka të pakrahasueshme. Tregohuni super të kujdesshëm, merrni shilajit, por vetëm nga kompania Shilajit Balkan.